Minister Eddie, thank you. Minister Eddie, ju falenderoj shumë, kaq shumë që na keni mikpritur këtu sot, jo vetëm ne në fakt, por gjithashtu edhe për ngrohtësinë, për mikpritjen dhe substancën. Edhe gjithashtu bisedën tonë të drejtë për drejtë dhe të sinqertë dhe vlerësoj shumë. Thako të filloj me dy shprehje që ne kemi. E para që ka të bërë në fakt, nëse ju keni, nëse dikush në fakt nuk ka mundësi që të përjetoj kënaqësinë në fakt që të mund të përjetoj atë që njihet si mikpritje, ne kemi gjithashtu mundësinë që të mund të aftojmë përsëri, që dikush të ftojë sërish dhe kur dielli shkëlqen. Por jo kur bie shi në fakt, është në fakt është një mik i rëndësishëm së bashku, edhe kur është e vështirë situata, edhe kur jemi duke përballur me sfida. Dhe kjo është diçka të cilën në fakt nuk mund të filloj t'ua shpresoj sa duhet, se sa shumë e vlerësojmë dhe çmojmë. Dhe kjo në fakt është tribut për këtë vend, për misionin që ne kemi, por gjithashtu edhe për kryeministrin, i cili është një partner i jashtëzakonshëm i Shteteve Bashkuara të Amerikës. Jam këtu në vizitën time të parë si sekretar i shtetit në Shqipëri, dhe sepse ky partneritet mes dy vendeve tona është më i fortë se çka qen ndonjëherë. Dhe marrëdhënia për ne është në fakt kritike për të adresuar disa çështje që janë vendimtare për popujt tan, dhe kjo është një rrugë me dy kalime, dhe jemi duke bërë gjëra me njëri tjetrin dhe për njëri tjetrin në mënyrë që të përfitojnë si populli shqiptar edhe popullin e Shteteve Bashkuara dhe madje për te. Dhe si kyç, si alat kyç i NATO, si një zë i rëndësishëm në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, ne kemi një marrëdhënie të jashtëzakonshme partneritetin, ndërkohë që Shqipëria ka qenë një antar e përkohshme e Këshillit të Sigurimit dhe sikurse ju referua në fakt edhe kryeministri gjatë vizitës me ambasadorin Linda Thompson Greenfield, dhe kemi folur për disa gjëra të cilat janë shumë të rëndësishme për punën tonë të fortë së bashku, veçanërisht për sa i përket penmbajtjes me njëri tjetrin për Ukrainën, ndërsa është përballur me sulmin e Rusisë. Tani ndërsa flasim për Këshillin e Sigurimit, për Këshillin e të Drejtave të Njeriut, kjo është një çështje e rëndësishme në fakt, përfshir edhe institucione të tjera të rëndësishme siç UNESCO. Kjo është rëndësishme jo vetëm për Shqipërinë, jo vetëm për rajonin, jo vetëm për Europën në fakt, ka vlera dhe pasoja edhe për botën, dhe për këtë e vlerësojmë së tepërmi. Gjithashtu kemi pasur mundësi që të diskutojmë sot shumë çështje dhe sfidat me cilat përballemi, dhe jemi përqendruar para së gjithash mbi atë që jemi duke bërë për të promovuar, për të nxitur përpara sigurinë që bashkëndajmë. Sikurse jeni e dini, Shqipëria ka qenë që nga dita e parë një mbështetje shumë e fortë e Ukrainës. Në të vërtetë ka qenë e para që ka ngritur dorën për ta ndihmuar, ka qenë një nga vendet e para që ka dërguar ndihmë ushtarake në Ukrainë ndërsa u përball me agresionin rus. Ndërsa i kanë dërguar armë, municione, makina që rezistonin minave, dhe aktualisht është një nga 10 kontribuese kryesor për të ardhurat për frymë, për ndihmë për Ukrainën.